This is one last show. Shumë e fjalë që ata të jo anglisht tim thanë, por ti vesh. Të kujtoj të ti si ke punu për natë mjafti. Do vite me një muaj jo anglisht më ba dikush ti, punu pa lek, pa parë. Por ti, me bo mreta i, bo fitar për shkire ti, bo në dalavera plëtër ti, në është, unar ti, i mund mas ka barë. Shtash, po tash problemi ri. Dhe shkosh me jetu në këshar, e një do bash realitet që atë shprehjen pras kësharit. Si më pas me hangër buk në ledit ti. Se kësharit, i mund ka ardhja zizos ka kësharit. This is one last show. Shumë e fjalë që ata të jo anglisht tim thanë, por ti vesh. Të kujtoj të ti si ke punu për natë mjafti. Do vite me një muaj jo anglisht më ba dikush ti, punu pa lek, pa parë. Por ti, me bo mreta i, bo fitar për shkire ti, bo në dalavera plëtër ti, në është, unar ti, i mund mas ka barë. Shtash, po tash problemi ri. Dhe shkosh me jetu në këshar, e një do bash realitet që atë shprehjen pras kësharit. Si më pas me hangër buk në ledit ti. Se kënë shqit lafin se ka pras kësharit. I mund ka ardhja zizos ka kësharit. E vetë një gjerë që ka kësharit, e në palata pa funër ti, u tjetë vëgla, centimetra 4, me shqit ta në shpit në katun, e me ardhë me pashit e ta. E shqit, për shemull, 10 hektar, e me mbëj dhe i shpi 10 metra katror. Si me banë që të punë ti, ti ekspertu shmërë është vëllash, në katun të njëtën e ti, o ti jënë, si me banë, si nuk një prazin kësharë ti, kësharë vetëm hashashen dhe mjëllë ti, me të në lajda, shumë e ba, minova, është si zhamë e shpik s'karë ti, o, ka një njërë ti se, ka filluar jo nglia ka thënë me ricikluar tanat. Po, e ne ushimet me ricikluar shtash aty. Ide geniale. Është ata vjeli këtë ide për grekët ti. Është një shprehje të inglesisë thënë kanë të skaton su paksimati. Çka ta më thonë? Me ba mutin e ti, me ba kura. E ban si e ban, çat mutin e ti. Nëse shë damër ti. Me ban bukur, me formë të bullakët. Që me u thahet në balkon, i bandeluje dhe formën të zhona. Kur thahet, anë propër di se i riciklenër ti, kështu populli kam pas shkë në hangër ti. Shë vje rama dyrë ti, dhinë pana, po shtash dhe më hajë mutin të në ti, s'kemë shama hangër ti. Adhem në realitet, që shprejhen të skato paksimati, se që në vekë të ti, se ne rritë blokë si janë të shku si shatarë ti, hargjo, mos fitoa që gjo, mos përdoa që gjo. Dhe geniale. Pensoj se kjo ide i vlej e një nglis e një grams sa shumë si Llesh si ekspert këto e gjanë dhe ushimore shumë në thëmë se kam shpik unë kam shpik veket shka të shprej hertje shka të shpik po në basë këti një gjënë e vidia e shprindan në për media në thëmë bërë që këtë punë se ka thënë Llesh arti se në pas me hajër. Në kur të fillojt, kohorët e nëshe i moti i bëm lure, e një sekret e këti, se kështu kanë bërë në greke diku e ti. Shëllot, në fillim, ku ishte kulluri e ti, ishte i zhokëshu, për më lakët, e kështë i brind vogët.
Pas të bo ekonomi, fillon të zmadhu brimin mes e këtij. Zmadhojt brimin mes e në bëhet duke si e madhe, po thjesht të zmadhu brimin mes e këtij, u bëj gjë e hollë from fire. Çfarë bëni ne ju? Bani mujtin tuaj ti, bani kullure, në hajni desët më rekret e këtij. Në from fire ti të thonin se jena ekologjik, jene kena bërë në riciklim të tij, si ka kërkuar në Rionvilia, kena hajju pak. Kena shumë ushqimin deri në fund të tij, pas u kanë më, kemi sa kanë, bani ekonomi. Çka shkisha të thënë, shpesoj ti vlej këtë gjallë ti. Mirë se erdhët në emisionin me Mr. Llesh e ti. Po, sot ti do flasim për një mister të më të fortë ti. Është një shqiptar që di me bëj gjë, që di me bëj kërkush tjetër të më mërti. Ta të tjerë ti, janë mashtruese ti, morin bardë ti, vetëm shajti me bëj. Shabana i ti. A i të hapë një syrë ti me të cilin ti shef të tana. Shef të artmen, fillon e parashikon njër ti. Shef gjanat e më shef me të ti. Po, shef menime dhe robëve të ti. Po, i pash ata që bën demonstrima ti, që në televiziorit ti, mentalistat, vetëm shajti me barti. Po ka një mënyrë ti, si me bashkët e punër ti, pa shku të shaj, pa khashushat të parë. Ta kalzon Llesha ti. Jene që vinë ramat dhjër ti, që i syni hapet vetër ti. Për shemë, hapë radin tjër ti, se me të hapën e në tana, e një gjënë e rëmvilin si tëtë. Në arti, i kena shu shmimet, që shmimet, i kena shu takës arti 10 fish, e shmimet ka njëllë shaty. E ti zgërdullën sytë, që drishin të të kjërë ti, ashtë budal, kja jam unë ti, ose një thu, jurë ti, unë jam budal, asë unë doj pagujër ti, jam kri familjarë ti, a ishë zgjutër ti, a i eshtë të na fut mërën në tënve. Shpikon Llesha ti si boqë, unë ti pa shku kërë shvencarë. Do me kuptu ti për shemë shadri që thari e vlidia, në zgurtullon sytër ti. Po, që bënë logërit thjeshtër ti. Ke palë pus tjër ti, bënë 10.000 lekër ti, me shu di fish, shmimin, shkën 20.000 lekër ti. Shë e thërë ti. 10 fish dhe në 100.000 lekër ti, najma lokër ti, në s'kina 100.000 në kokër ti, shë 100.000 lekër ti, shë e të thonë. Pa pëta dhe sha. Pra, ti të zgurtullon sytër ti. Edhe, ka nevoja për me kuptu, me pa shadri që shefa i se shafunër, që të ketë në i gjë se nuk duke të ti, pa ashtë që aty. E në zgurtullon sytë, e në zgurtullon sytë. Nuk shef gjarë ti. Edhe kretë pa pritën, hapët si një tretë. E thotë,
hapkrahën e tij, se shef punë të shtashët. Gjanat e padushme i shef syni i padushëm. Po, si funksionon kjo gjë e tij? Është një procedurë komplekse. Për shembull, shkon në banjë të tij, e në ikin dritat e tij, si e preti rënvilia, tik. Po, shënja dhe tij, ti në shakmakin e tij. Po, e në syni jetë fillon e shef, i që marrë më shumë, hapet. Qa e gjë e tij është irisi. Irisin e tij e kanë qëto kamerat profesionale e tij, po, që ku është e tij, që. E hap. Po, vjen një moment e tij, s'ka shë hapet ma arti. E ti nuk shef gjë arti, që me pa fantazmet e ti. Këtë pa pritën e ti, hynë lojet syni si shetana. Qa është syni si shetana arti? A ke pa shetë gjanë si bëjnë iluminatat, që bëjnë të krahi, bëjnë një sy si shetana. Shtë majtë piramidis e ti. Pa është një vërtet o i arti. Njërët janë budala arti, kujtojnë që e gjë është budalik arti, që ata janë budalat, që e syni është i vërtet arti, për duhet me ditë si me hapë arti. Po, a keni zhru si thënë, siu si shetana, po arti është siu si shetana, po. Mënyre e parë që ju të regohë arti, ishte, për shemë të shëfë se ti je krije familjarë arti, po e zemër ti se ti je zhru fisit, e në ti me barë arti. Keni gju si thotë Gjeman Meshi, që thotë të libi zhru fisit, dru lisit. Po arti, zhru fisit, hu lisit. Po, a ke di shka ta me thane arti? Je zhru fisit ti, të kam barë njani për gjuhë, e të kala me barë. Dhejtë ndru arti, po ti nuk hapë gojnë arti, se ti je zhru fisit, se të mytën e fisit, mësë një. Pa ne thënë, ndasht me rrallë grunë arti, me zhru fisit, e në majtë dhera hu lisit. Unë e lisit këtë dera aty, së të zgjoja arti, nuk shkojna në gjikatë arti, se mytën e fisit. Po, në e zemë që ti je zhruja e fisit, që ta kanë hymë në drunë në hu lisit arti, e në të kanë me barë arti. Po, e në ti, ke neps arti, e në shkojnë të të shani pastave të arti. E në zgërdëllën sytë, shadrishme i ble arti. 4 vjetë shëtërja në ama një arti, në adhiu i shqitëm tana, për më harë bukë arti. Shta shave shqitë arti, në shetë bëthën arti, gjë arti, zbojë shave punë arti. Po, e në ti si gjuhë që je zgërdëllën sytë arti, se se blendojt arti, e në kretë pa përytin hirnë loj, si një tretë e thëtë hapë krahën arti, e në hapet ahi, e në shef ahi. Shto pra ishin njërët arti, si me hapë si një tretë, pa shkute e vjënësarë me përgu du parë arti, me po të yoga të gjana arti, gjë arti, s'ki nevoj, a shqeveria ama dy arti, si një tretë hapet vetë.
Përshëndetje, unë jam Ervion Cara, ky është emisioni Mes përmes Biblës. Nëse doni të bëni ndonjë gjë përmes Biblës, guxoni dhe bëjeni mes përmes Biblës, mos i bini tërthorazi. Kaloni mes përmes. Ne do kalojmë mes përmes me traktorin ton, edhe do ngulim gozha Jevgu, aty ku shohim më të poshtatshme. Sot do kalojmë në atë temën, në çështjen e moralitetit biblik. Për moralin plago Bibla të djeg të gjallë. I çon rob në ferr, jo i masakron, po i çon në ferr të digjen në jetë të jetëve. E megjithatë, pavarësisht se thotë të tilla gjëra, tjetër thotë që të bëjnë të tjerët, e tjetër bën për vete. Shikoni çfarë ka brenda në Bibël, ku kalon fiks mes për mes, është në faqen 712, është Kantiku i Kantikëve. Shif çka ka këtu. Filloni çik si fani kështu. Këtu flitet se çfarë duhet të bëj një dhëndër me nusen e tij kur janë të dashuruar. Domethënë Bibla i drejton edhe njësoj si edhe Kurani, që fut hundën deri në krevatin e njerëzve, edhe Bibla bën të njëjtën, fut hundën deri në krevatin e njerëzve. Edhe të shikojmë çik çfarë thot këtu, nusja dëshiron me gjithë shpirt dhe kërkon dhëndrin, shprehje e dashurisë së ndërsjellët midis dhëndrit dhe nuses. E thon ndryshe si të bësh Kazanova përmes Biblës. 9. Mikesha ime, ti më ngjan si pela ime midis qerreve të faraonit. Çfarë do të thotë domethënë një krishteri, gruas së tij të krishter. Shikoj çfarë krahasimi ka gjetur, e shef si pelën e tij midis qerreve të faraonit. Ti më ngjan si pela ime midis qerreve të faraonit. Prit tash se ka një gallat fare këtu në faqen 715, vazhdon ky dhe përshkruan si e sheh ai nusen e tij. Shprehje admirimi e dhëndrit për nusen, flasim gjithmonë krishteri. Dhe ky thotë nuses së tij, qafa jote është një kull fildishi, si të tu janë si ato të pellgjeve të Heshbonit. Hunda jote është si kulla e Libanit që shikon në drejtim të Damaskut. Kjo nuse pas ka qenë hunderre, imagjino. Hunda jote thot është si kulla e Libanit që shikon në drejtim të Damaskut. Nëse për shkrime të hatashme këtu, dhëndri thot shfaq dashurinë e tij për nusen duke e ngritur në qiell bukurinë e saj. Dhe thot flokët e tu janë si një kopellish që kullosin në malin Galad. Kurse tani po i lavdëron dhëmbët, thot dhëmbët e tua janë si një kopet delesh të qethura që kthehen nga vendi i larjes. Nëse por e nisim me këto gjëra, edhe nuk ka ne gjë të keqe këtu, se çiksi për qeshur është, po ignorancë totale është, po nëse mirë po vazhdon e kthen erotizëm plagë, thot në pikën 5 në faqen 714 të Biblës, të dy sisët e tua thot janë si dy kapronj të vegjël, binjak të gazelave që kullosin midis zambakëve, e kthejnë erotizëm plagë, pritet pak e pak sikur të kalojnë në porno e ku ta kthejnë pedofili fare. Thot në pikën 10, sa e kënaqshme është dashuria jote o motra ime, o nusja ime. Pak nga pak e ktheu një incest, motra ime, nusja ime, po vlerën motrën në vend e vet më plagë është tjetër motra, tjetër nusja. Sa e mirë është vera dashuria jote të ripëri. Mbasi e ka thënë vetëm kështu si, vetëm një herë. Mi e përsërit prapë në pikën 12 thot motra ime, nusja ime thot është një kopsht i mbyllur, burimi i mbyllur të ripëri. Fillon kjo motra e tij, nusja e tij, pikën 16, zgjohu o veri dhe eja o jug fry mbi kopshtin tim dhe aromat e tij të përhapen. Le të hyj dashuri im në kopshtin e tij dhe të haj frutet e zgjedhura. Edhe në kjo trupi i kësaj është kopshti i tij dhe le të haj ai çdo doj aty. E ktheu në porno dhe thot dhëndrit në pikën 5. Hyra në kopshtin tim, o motra ime, e bëri motër, edhe ky e bëri motër. Se edhe ajo vllaka bërë me sa duket këtu, e kanë kthyer në incest fare. Edhe thot hyra në kopshtin tim, o motra ime, nusje ime, mblodha mirën time me balsamin tim, hëngra huallin tim me mjaltin tim, piva verën time me qumshtin tim. Edhe thot shok hani pini, o dehuni të dashur, hani pini këndoni, se paguajnë la lagjonin. Edhe ka një tjetër këtu, thot pikëllimi i ndarjes së dytë të dhëndrit. Se u nda për herë të dytë se hiku kështu nga shtëpia mbasi bëri çfarë bëri. 4. I dashuri im e vuri dorën te vrima e derës dhe të përbrëndshmet e mia u ngashërryen nga ai. E ktheu tani në
porno fare. Në pikën 5 thotë, u ngrita për t'japur derën me dashurin tim dhe nga duart e mia pikoi mirra, nga gishtërinë e mi, mirra e lëngët që rrithte mbi dorezin e bravës. Nese, se çka kam qenë duke bërë me dorën kjo, po nese. Ku themu që është porno, po s'm dëgjon njëri. Na vazhdon në poshtë një titull tjetër, Nusja lavdëron bukurinë e dhëndrit. Shohim se i bukur pas ka qenë ky dhëndri. Aty ishin gjithë bacat zi. Mirë, po kjo shisi e shef kjo, se dashuria të verbon, kupton të fut trut e gomarit e thotë, i dashuri im është i bardh e i kuq. Pas ka qenë kuqo. Nese, dashuria gjithmonë të fut trut e gomarit, edhe e kthen të ziun, e kthen zezakun, e kthen në të kuqe, në të bardh, po nese. Lavdërimi i ndërsjellë thotë i dashurisë në faqen 715. 6. Ku shkoj i dashuri yt, o më e bukura midis grave, ku shkoj i dashuri yt. Edhe thot kjo për të dashurin e vet. I dashuri im zbriti në kopshtin e tij për të kullotur kopen dhe për të mbledhur zambak. Që ka ky burr që mbledh zambak, edhe pas ka qenë fshatar, plako nese, tu kullot kopen aty, dashuri fshatarësh nese, edhe ata njerëz janë fshatarë, po nese. Dhe vazhdon në poshtë. Pikën 3, un jam e të dashurit tim dhe i dashuri im është imi, se mos ta marrë njëri edhe kokrën e katullarit. Ai e kullot kopen midis zambakve. Tantash është i kështu i veçantë ai, kupton? Se mos ta marrë njëri moja të fshatarin që kullot kopen. Nese, edhe në pikën 5, ky fillon prap dhe prap nga e para i përshkruan bukuritë e saj. Dhe thot, largo nga unë sytë e tu, sepse më turbullojnë, flokët e tu janë si një kopedhish që kullosin mbi malin e Galadit. E tha njëherë, po thot prap që ta marrë vesh mirë ajo, që i duket si dhi. E në pikën 6, dhëmbët e tua thot janë si një kopedhënsh që kthehen nga vendi ku lahen të gjitha, kanë binjak dhe asnjëra prej tyre nuk është shterp, se ka ose mos nuk i pjell kjo. Nese, në pikën 7 thot tëmthet e tu prapavelit tënd janë si një riskë shege. Vazhdon në pikën 12, nuk e di se si thot, por dëshira ime më vuri mbi qerret e popullit tim fisnik. Kthehu o Shulamite, kthehu i paska ik Shulamitja. Nese, edhe vazhdon me një titull tjetër, por në këtë faqe shpreh admirimi e dhëndrit për Nusen. Edhe fillojmë prap këto, mburjet, po ç'a mburjesh thotë. E sa të bukurajnë këmbët e tua në këpucë o bie princit, po ç'princ po ti me kopë dhënsh, ku e gjetë ti princeshën po nese. Kërthiza jote thotë është një kupë rrumbullakët ku nuk mungon kur vera aromatike. Pa na e shpive tani mes të vapës aty mes aty shkretë të tjerë. Nese, barku i yt është çfarë thotë në vazhdim. Barku i yt thotë është një tokë guri i rrethuar nga zambak. E pas ka pas barku ngur ajo, pas ka qenë nuse që bëhet paralele. Nese, edhe vazhdon në pikën 3 thotë dy sisët e tua janë si dy kaprojnë të vegjël binjak të gazelave. Filloi prap erotizmi, e ktheu në porno pak. Çava jote është si një kull fildishi, sytë e tu janë si ato të pellgjeve të Heshbonit, sytë si pellgje, kështu gjithë zhaba, gjithë qelburira. Dhe vazhdon thotë hunda jote është si kulla e Libanit që shikon në drejtim të Damaskut. Hajde nuse që pas zgjedhur dagu, nusen që pas ka pasur hundën si kullën e Libanit që shikon në drejtim të Damaskut. Nese, pika 7, shtati yt thot është i një lloj me atë të palmës dhe sisët e tua janë civile. Hajde, nuse 2 metra pas zgjedh, si palmë. Edhe thot në pikën 8, kam thënë, do të ngjitem mbi palmë dhe do të kap degët e saj, do kapi sisat, e kupton? E ktheu në porno pak. Qofshin sisët e tua si vilet e rrushit. Kur themun që është porno Bibla, po s'mbeson njëri. Nese, edhe vazhdo në faqen tjetër, kantiku i kantikëve, 716, bashkim dashurie, thot kjo, e dashura e ti, në pikën 11. Eja i dashurim, le të dalim në përfusha, të kalojmë natën në përfshatra. Qa bën natën në përfshatra ti moj? Të qohemi shpejt në mëngjes për të shkuar në vreshta. E ke parasysh të oti më mirë peshtave, qa bën pas asaj që bredh vreshtave? Dhe thot, aty do të t'jap dashurinë time. Vreshtave, domethënë. Bibla sugjeron dashurinë për vreshta, edhe thot kjo. E kthen pedofili fare tani në pikën 8 thot, sikur të ishe ti një vëllai im që mënd në gjitë e në nësime. Duke të gjetur jashtë, do të pusja e të rjepëri dhe thot, do të çoja, do të fusja në shtëpinë në nëstime, ti do më mësoje dhe unë do të jepja për të pirë verë aromatike, lëng nga shega ime, nga kjo shega e kësaj. Pedofili komplet, plaro. Në pikën 8 thot, ne kemi një motor të vogël që ende nuk ka sis. Çfarë do të bëjmë për motorën tonë ditën që do të flitet për të? Këtu e degeneroi komplet fare. Dhe thot kjo në pikën 10, kjo nusja, unë jam një mur dhe sisët e mia janë si kulla, prandaj në sytë e tij jam bërë si ajo që ka gjetur paqen.
se Bibla i çon në ferr të tërë ata që janë të degeneruar, por vetë është më e degeneruar kush nuk ka besim se kjo që po them është e vërtet. Le të shkojë në faqen 713 të Biblës, është kantiku i kantikëve, edhe le të lexoj këto hajvanllëqet e Biblës dhe këto pedofilirat dhe këto pornografirat e Biblës. Ç'do të them, mbase ka qenë një rast i veçantë ky, ka qenë një njënuse kjo që duhej përshkruar patjetër, se ishte njënuse që ky dhëndri tha hunda jote është si kulla e Libanit që shkon drejtim Damaskut. Po, le ta mbyllim me kaq për sot emisionin. Emisioni im titullohet Mes përmes Biblës. Unë jam ai tipi që kalon me traktor mes përmes Biblës edhe gjen këto faqet e Biblës edhe ngul nga një gosh djemku aty. Takohemi në serinë e radhës. Mirë se vini në emisionin Llesh të rjel. Sotër ti, do flasim si më bëha malok 24 karaq. S'part e ti do të më ditë se malokër ti nuk bëhesh. Malok lindër ti. Shashtu e në desër ti. Di lafa i kanë përshë ta malokët si kanë ardhë bashkë me muaj të në Tiranë e ti. Dy zhana ka malokët ti. Po si bëne shetarë ti. Malokë s'kemi dekë ti. Malokë si është malokët ti. I bënë shetar dy zhanë. E para, pinë rakirë ti. E në dyta këti, kanë shepen e ti. Se shkojnë atë është edhe dyja bashkë. Koritesh me pi ma shumë si tu të raki. Jo, në spina shumë e ti. Dhe që është ti ku është caku. Për shemë e ti. I ke stomakin ti si të manë 7 litra. Pi 7 litra pa 10 miligram. Isha tu jem bregu. A du t'je koritesh e ti. E një dy lafët të dini për Llesh sërtim. A i zotin të des, të vari, me një shepër ti. Me shepën e ti e ven hëpsh.
Hapen që të petale. Në vinë era të knaqet shpirtit ti. Hajtë për natje mire dhe fshin shafën. Mirësërt në edicionin shëndror informativ Flash News 12 sahati shëndroni me ne. Pas pak do të niqni intervistat e emisionit Llesh për Llesh me Lleshën ose ndryshe me UK për floksh me Lleshën. Mirë ditës me prind, së lirë hatës mizë. Pa ishkim live-a? Mërë thërë të rëbizitet dajtit, Vesile Berget më të të hishtë, e nëre kom rrasë të kinez. Sa më ka pru mu, sa bërë ka boma, sa unë me rrasë sa kom djenë kinë. O shok, ata bëjnë. Më shok, jo mund, jam shok i mëllë. Unë jam shok i mëllë. Për zotë që ka për të bojt i Roma, kush ka për të din, ka për të zbatru, tërë rrëllat e ndërhërëzës. Për gjenë, për zotër po, ka për të maj vine e ndërhërëzës i Roma. I rëpë që e dhe nuk ka. Ka për i shko, kumë lidhë në tëtë, e ka në kumë lidhë i karava, në bashkë të vetike të përdi djeje. Ka për hinë, vine e mbërës, që të si mundë të, e në veri më të lunë dhe në duke një kërë. Kina është e modë, ka për vlasë modë, to. Edhe ajo, merë në vetë, a i gjithë to, hane barë në to, me në përë që dalë, në ka i dalë, në të fësë njëtës një ambasadërë të. Ma është të kopë një vete prapë, e në veri më të lunë dhe në duke një kërë. Mirë dhe kodë. Kjosë minerore, falim dhe të të përkaj, të minerore. Më shbrëjti deputet, i pagu popë. A ma me të përkaj.
Shtëpinë e Lugjës në kthellën e epër ishte një zonë që ishte një shtëpi e dëgjuar për besë. Besë e madhe. Besa e tyre i kalonte normat e bujarisë. Aq besë ishin ata se unese. Edhe ndodhi që një grua e saj shtëpie po kalonte rrugën dhe mblodhi ca arra të zonës, po ishin miq. Hynin e dilin në shtëpitë e tyre. Edhe kishin zakon që merrin edhe nga arrat e tjetrit. Mirë po, pun grashe ke parasysh, ka rrezik kishin ai kunj to grad midis tyre. Kjo gruaja që po kalonte në shtëpinë e shoqënisë vet, jo shtëpi të huaj. Pa ca arra që kishin rënë aty, arra me tonelata, plako nuk si bënin një shërbim aty arrave, punonin lodhur. Ato arrat ishin shekullore, binte ujë nga qielli, udhte Zoti ujë me tonelata, binin arra, këto thjesht mblidhin, arra un, arra ti, merca arra, bursa arra. Por jo, kjo puna Lleshit ishte ndryshe, se ishin bujar shumë këta. E pa ajo gruaja nga dritaja që rritet kështu si osa kuka, gati plumin, kush mbledh një arr që ka rënë aty edhe bërtiti. Mos i prek ato arra orti, se ato arra e kanë zonë, domethënë e kanë të Zotin, sikur çfarë bëri edhe ja lajo arrat aty prap. Po jo, s'mjaftoj me kaq. Si ç'a ndodhi? Fjala për ato arra shkojnë në veç Zotit shtëpisë ti. I Zoti shtëpisë ishte Llesh Lugja. Edhe ky i mblodhi gjithë domethënë meshkujt e zonës, edhe tha ne me katunur ti kina besën e motit tërti. Kjo gjrue në thej besën. Besa e bame e nera jon e kërkon mi prefekun. Domethënë ai ta hiqim qave, mos ta vrasim fare, ta ndajm. Mbas ai ka dash në e ke parasysh ka pas një dashnore ka thonë ta përzejm te edhe gjeti pretekstin, po mirë pretekst pa pretekst, edhe besë pa besë, edhe bujari pa bujarisë, bujari e madhe shqiptarit, ndodhi që ndau e gruan, edhe ndodhi që puna ishte që në tërë kthellën e epërme, mbeti si shembull edhe than, me da gjruen për një gjrusht arre si Lugja. Kjo është historia e Lleshit, po një gjutë në njërin që thot rrugës, o Llesh, di se kjo është historia e vërtet, nuk është se po tallen me veriorët, me theksin e tyre apo me emrat e tyre. Jo, më plako s'ka gjë me emrin Llesh ata. Po Llesh kur thuhet është historia e këtij Llesh Lugjës që ndau gruan për i grusht arra që thjesht i mblodhet aty në tokë. Nëse mo ta mbyllim për sot emisionin e sotëm, ky ishte emisioni im, unë jam Ervin Cara, edhe ky është një emision në cilin unë trajtoj temat e turpshme të historisë shqiptarëve që shqiptarët i kujtojnë kështu si të mira, por në fakt janë hiç gjëra të mira, janë gjëra të këqija. Edhe shqiptarët duhet të turprohen për këto gjëra dhe të shkruajnë libra dhe t'i quajnë si kanuni. Ti mund ta interpretosh si çështje bese e kanunit, por në fakt është çështje e mungesës së theksuar të bujarisë shqiptarit. Mos thuaj kot që je bujar, ç'a bujari që ndave gruan e tjetrit turpi Zotit. Nëse ta mbyllim për sot, shpresoj të takojmë në emisionin e radhës. Ju përshëndes.
Përshëndetje, unë jam Ervion Cara dhe ky është emisioni im Mes përmes Biblës. E ke parasysh ku hap radion edhe dëgjon ca kështu përmes Biblës. Çfarë do kalosh përmes Biblës u plak? Në një gjë të mirë besoj, bukur. Po mirë apo kur e bëni, bjerini mes përmes Biblës. Dhe nuk na rezulton që i bien mes përmes plak ose shikoni se çfarë ndodh kur i bie Biblës mes përmes dhe jo skiçe dhe anash. Ta hapim Biblën në faqen 302. Letra e Judës thot: qortime dhe porosi. 17. Për ju, o miq të dashur, duhet të kujtoni atë që ju paralajmëruan apostujt e Zotit ton Mesis. Ata ju a kujtuan gjithnjë me këmbëngulje. Menjëherë para mbarimit të kësaj epoke do të paraqiten njerëz të pa fe, të pa besë
që ndjekin vetëm instinktet e tyre. Këta njerëz sjellin përçarjen. Qa sjellin përçarjen? Mirë, okej, do ruhemi ne për këtyre. Pse ku e pash edhe me vend tjetër këtë? Pritje, ja gjeta, faqja 198. Letra drejtuar Bashkësisë Romës. Udhëzimet e fundit. 17. Ju lutem shumë o vëllezër, të ruheni prej atyre që shkaktojnë përçarjen. Sa shumë i shokën përçarjes këta më plak. Dhe thotë përçarjen dhe që i ngatrojnë antarët e bashkësisë në besimin e tyre tërci përci. Pa mirë ka thënë. S'ka thënë keq vëlla, përçarja është gjë e keqe. Ata që sillen përçarjen janë maskarenjën. Ora prit më plak se çfarë thotë në faqen 14. Unë ngjilli sipas Mateut. Jemi gjithmonë ke Bibla dhjeta e re, ëh? Është Jezusi ky, ëh? Thotë jo paqen thotë për shpatën. Si më paqen për shpatën? E thot Jezusi, 14, mos mendoni se erdha që të sjell paqen në botë. Po çfarë erdhi të sjellësh më? Nuk erdha për të sjell paqen, thot, por përçarjen. O tëmë në semës. O tëmë në semës. E ka mbushur Biblën duke thënë kujdes ka ata që sjellin përçarjen dhe vetë thot unë erdha të sjell përçarjen. Po pas ka thënë më vërtetë. Erdha të ndaj birin nga jati. Ha ba. Vajzën nga nëna. Bo. Nusën nga dhira, kjo ishte më e keq afari. Nusën nga dhira. Kush e do atin e nënën më shumë se mua, thot nuk është identie nxënësi. Po primëra nuk thoshte ke një faqe tjetër që të doni atin nënën. Kësaj i thon, bëj si them unë e mos bëj si bëj unë. Kjo është kokra e hipokrizisë. Ç'të të them? E lidhe pak o Jezus, e lidhe pak, jo shumë, po mjaftueshëm sa të filloi të mbaj goxha herë qelbu kjo Bibla. Shumë hipokrit pas ke qenë o dagu. Shumë hipokrit. Nëse, ta mbyllim për sot. Ky ishte emisioni mes për mes Biblës, duke i rënë Biblës mes për mes dhe jo skiç. Ne nuk jemi plagë nga ata që marrin qitarin, violinën dhe këndojnë Jesus Christ. Jo plagë, ne hapim Biblën aty ku dhe më shumë edhe e lexojmë. Ja ngulëm një gosh djevgu edhe Biblës sot. E lëm me kaq për sot. Edhe do shohim me sa faqe do ngelet Bibla, se këto faqe do ngrisur. Janë turpi i Biblës. Në fund fare kam frikë se do ngelet nga 2 faqe, po. Nëse
Përshëndetje, unë jam Ervion Cara dhe ky është emisioni i radhës me titullin Mes përmes Biblës. Dakor, më Lali, do të kaloj sa gjëra përmes Biblës, po kaloj këto gjëra duke kaluar mes përmes Biblës. Dhe ne vendosëm ta bëjmë këtë gjë, morëm traktorin tonë dhe hajti bim mes përmes Biblës, shohim çka ka brenda. Do merremi sot me atë historinë e arsyes vërtet se e kryqëzuan Jesus Christ, Jezusin, këtë bobin e bobave të Biblës. Superstarin. Ke vërtetë të këngën Jesus Christ is a superstar. Dago, në shkollaj të thush, kështu po e se vërtetoje që e një superstar, këtu në rezulton që është një superstar i një mashtrimi, një kokre mashtrusin, por nese,
çka ka bërë ky edhe pse e kryqëzuan realisht. Tash kush ka qenë pjesë e një medieje, e një institucioni mediatike, di shumë mirë që ka ca gjëra në lidhje me burimin e informacionit, ti nuk po të shpëdash tash si idiot informacione të bazuara vetëm në burim informacioni, se mund të jenë të komprometuara. Dhe në fakt kjo është që ndodh realisht me informacionet që shpërndahen për arsyeën e dënimit edhe persekutimit. Çfarë persekutimi edhe kapën e masakruan e ngulën aty në goshtë sepse kishte bërë ca gjëra të këqija. Ideja është që kur ti merr informacione vetëm nga Bibla, ke marrë vetëm nga njëri burim informacioni. Ata janë njerëzit e Jezusit Krisht, janë pasuesit e tij. Janë ata që po vazhdojnë atë që nisi ai. Se çfarë nisi ai, do ta tregojmë edhe me shembuj të ditës së sotme, sepse po e vazhdojnë, po bëjnë të njëjtën gjë dhe po bëjnë eksaktësisht në të njëjtën mënyrë. Pra në rrogos bëjnë tjetër gjë dhe në publik paraqiten si angjëj. Nëse normalisht që këtu skemi ndonjë lloj mundësie për të marrë fjalën e palës tjetër atyre që e akuzuan e dënuan, por s'është e nevojitet shumë sepse të gjithë e dim që mashtruesit zakonisht mashtrojnë me fjalë, po janë veprat e tyre, është komunikimi i tyre jo verbal, dhe paraverbal, që i tradhton. Kështu që le të shohim çka ka këtu te komunikimi jo verbal, veprat të plako, shkurt muhabeti, lëri llafet, po shohim veprat. Do të shikojmë si fillim, do të marrim faqen 65, është Bibla Dhjata e Re, është Ungjilli sipas Markut, edhe do shikojmë të pjesën që shkruhet dënimi me vdekje. Që të mos hallakatemi se në fakt të bëjnë zakonisht këta të Biblës, i hallakasin njerëzit, e kanë marrë historitë, i kanë prerë, i kanë sharruar copa, edhe një i kanë vënë në fillim, një i kanë vënë në fund, një në mes, një andej. Plago hajti ti mbledhim këtë copa dhe ti vëmë sipas radhës. Ktu bëhet fjalë për dënimin, edhe do të kalojmë nga ana tjetër tek arsyet e dënimit, që i kanë çuar shumë tutje. Dënimi me vdekje thotë, e përsëris edhe një herë, është Ungjilli sipas Markut, Bibla Dhjata e Re, pika 12. Ç'të bëj pra, thot, me Jezusin, që ju e quani mbretët që futve? Pyet Pilati, është ai që e dënoi. Të kryqëzohet thirrën ata. Kush janë ata? Çfarë krimi ka bërë? Ja ktheu Pilati. Po ata të bërtitën, ata, prap ata, janë shumë. Edhe më fort. Të kryqëzohet, duke dashur t'i bëjnë nder popullit, pas ka qenë populli plago, ka qenë populli. Nëse këtu më sipër thuhet që ishin këta priftërin që i mbushën mendjen popullit. Po koha më plagë ka treguar që është çik si e vështirë ti të mundesh ti mbushësh mendjen popullit të varfër që të bëj gjëra të këqija. Populli i varfër vërtet gënjehet, po kur bëhet fjalë për njerëzit e Perëndisë kështu, nuk çik si vështirë ti vesh kundrat. Për çka ka ndodhur realisht. Kalojmë në faqen 145 dhe shohim arsyen reale pse e kanë dënuar. Bashkësia e parë e krishterë. Si filloi kjo zanafilla e këtyre që e quajnë veten të krishterë, edhe çfarë kanë bërë këta realisht, se do shikojmë pas edhe çfarë bëjnë ditën e sotme, sepse në fakt nuk është se këta e bën atëherë dhe i erdhi fundi. Këta plaga po vazhdojnë dhe sot apo bëjnë të njëjtën gjë. Shiko çfarë realisht luhet në këtë mes. Hajde ta lexojmë, është faqja 144, veprat e apostujve, Bibla Dhjata e Re. Bashkësia e parë e krishterë. 32. E gjithë bashkësia ishte një, me zemrën në mendje. Tash se sa ishte një, do ta shohim çik më pas. Kur njëri kishte pasuri, nuk e mbante për pronë personale, por për pronë të përbashkët. Opa, këtu filloi të vi pak era vërtetësi. Çfarë po ndodh këtu realisht? Plako, grabisnin pronat e njerëzve, i thithnin, si shbën edhe sot. Dalin kështu si peshkatarët me ato librat e tyre kështu. Hajde t'ju falim një Bibël, hajde t'ju themi për këtë, për fjalën e Zotit, a keni 5 minuta kohë t'ju flasim për fjalën e Perëndisë? Edhe kur vetë aty brenda pak përpunohen, bëjnë lavash, shikojnë çka ka njëri, çka ka tjetri, në fund fare i grabisin, i marrin pronat, i fusin, i të helmuar, i çojnë për lesh, edhe thonë, ja më vëlla, fusin falsifikuar dokumenta, pasi i vënë aty, shkruajnë një gjë. Plako, mjeshtra falsifikimi ka sa dush, dago, osha që thjesht falsifikosh sot kanë gjithë kompjutera anese. Hajde lexojmë këtu zanafillën e këtyre grabitjes pronave. Edhe një herë, bashkësia e parë krishterë. E gjithë bashkësia ishte një në zemër e në mendje. Kur njëri kishte pasuri, nuk e mbante për pronë personale, por për pronë të përbashkët. E kupton tash? Nëpërmjet fjalës së tyre dhe nëpërmjet mrekullive që kryenin, nëpërmjet shastisjes dagu, apostujt dëshmonin për Jezusin si Zotin e ringjallur dhe Perëndia bënte që shpirti i tij të vepronte me fuqi të madhe në mbar bashkësinë. Po, ç'ishte ishte kjo fuqia dagu? Ç'ishte ky veprimi? Askush në bashkësi nuk jetonte në njërim. Po pse më binin lekët nga qielli? Në fakt sa ta spunonin, shish nga dilin këto lekët. Sa herë që u mungonte ndonjë gjë, ndokush shiste ngastrën
Plako çashiste ngastrën ose shtëpinë e tij, po pastaj ja pra ku doli e vërteta se çfarë bënin ta. Plako këta mblidhin njerëzit, i bënin mendin Llesh Rapi ose thjesht grabisnin e thonin pastaj që ora po prit shohim se vazhdon në poshtë dhe janë tëra plako janë në troç fare vonese. Atëherë sa herë që u mungon të bënin gjë, ndokush shiste ngastrën ose shtëpinë e tij dhe u asillte apostujve shumën e nxjerr. Secili merrte nga ajo aq sa kishte nevojë. Kështu bëri dhe Jozefi edhe Leviti nga Qipria i vunë nofkën Barnaba e tërci përsi. Plako ja ku doli, edhe në fakt edhe sot të kësaj dite të njëjtën gjë bëjnë, po prit vazhdojmë çik më poshtë. Se i shisnin vetë këta apo se mos kanë një gjë tjetër thonë. Hanania thotë është vazhdimi, vazhdon, po ka një titull tjetër. Hanania dhe Safira mashtrojnë shpirtin e shenjtë. Mashtrojnë këta. Edhe i quajtën edhe mashtrues. Çfarë thot? Pika 5. Gjithashtu thotë njëri i quajtur Hanani dhe gruaja e tij Safira shitën një tokë. E shitën Plaku për t'i thënë këtyre. Por Hanania me dijenin e gruas së tij mbajti për veten një pjesë shumë sfituar. Po daku po un po t'jap ty po të shes gjithë kursimet e mia, po do marrin që s'do hadhen gjithë në nesër. Ai ja dha apostujve pjesën që i teproi. Ta do t'i thoshin Plaku faleminderit, edhe na fal shumë se pa kena fut gishtin, kena mashtruar, po nuk u ngopën Plaku. Mirë, po Pietri i tha: "Hanani, si ja hape satanit zemrën tënde?" Po ç'a satani o Plaku, ti je satani, ti je mashtrove. Nëse pse po e mashtron shpirtin e shenjtë dhe mban për vete një pjesë të shumë së nxjerrë nga shitja e tokës, o shtoka ime më dagu. Nëse ti kishe mundësi ta mbaje për vete tokën e pasi e ke shitur të hollat, a nuk kishin përsëritur tuat? Përse i hyre e kësaj pune mashtruese? Domethënë, mirë që këta e mashtruan për t'ia marrë i pjesë lekëve, po duan t'ia marrin gjitha dhe po i qyn mashtrues. E kupton ç'a bi kurvash janë. Në fakt të bëjnë dhe sot kësaj dite. Nuk mashtrove njerëzit, por Perëndin u hap thesi këtu prap. Hanania kur i dëgjoi këto fjalë, u shëm për dhe vdiq. Tash unë dyshoj si ka mundsi, o Plaku mos ndoshta ky Hanania, si të shkojnë ta sot edhe pin këtë. E ke parasysh kur të shpërndan nga një Coca-Cola aty ku shkon kish, edhe t'japin ca kështu me një shije kështu si të keqe kështu, me një gjë për të ngrënë një gjë kështu një thërmi. Edhe një Coca-Cola që vetëm me Coca-Cola nuk ngjan kur shkon në kish në bashkësinë tënde të lagjes. Mos Plaku ajo Coca-Cola kishte një gjë aty mrena e çun për Llesh edhe ja morën gjithë pjesën. Por ja ta shohim se mbeti gruaja Plaku, të ngelin gruas. Të gjithë ata e dëgjuan këtë u trembën. Disa të rinj ngritën e mbështollën të vdekurin me një pëlhurë në zonë jashtë dhe varrosën. Ndërkohë lekët ja morën Plaku, nëse po mbeti pjesë tjetër lekëve. Pas 3 orë erdhi e shoqja. Ajo me siguri kishte pjesën tjetër lekëve. Ajo nuk dinte ende çfarë kishte ndodhur, ndërkohë Pietri e pyeti: "Më thuaj, a e ke shitur tokën me këtë çmim?" Shtuat ty më dahu ti të thosh faleminderit se morët lekët bir kurve. Nëse po ju përgjigja jo me këtë çmim. Atëherë tha Petri, përse vendosët ta vinit në provë shpirtin e Perëndis? Njerëzit që e varrosin burin tënd po kthehen, do dëgjojnë hapat e tyre para derës. Do të marrin këtë. Ata do të nxjerrin jashtë edhe ty. Edhe ajo u shëmb aty për aty dhe vdiq. Ho! Plaku, ndërkohë që kjo vdiq, u iku dhe pjesa tjetër e lekëve, të rinjt hyrë pa ngrënë vdekur në zonë jashtë, varrosën. A e morët vesh Plaku se si bëheshin lekët? Daku, tashi që ta morësh vesh, kështu bëhen lekët edhe sot. Ti e ha fillimisht, të kapi për byllë kur del aty. Ti mendon se thjesht po i bën një nder që po shkon, çata të lutën, hajde ke bashkësia jonë. Mirë, po kur shkon aty Plaku, ti e peshku, ata janë peshkatari. Në fakt ata nuk janë tamam peshkatari. Daku ata janë bariu dhe ti je jo miu, po ti je ndelja. Dhe në fakt ata po të ruajnë ty që mos të haj ujë, ku se duan të hajnë vetë, e kupton? Dhe apo ndodhin këto realisht të gjëra sot, Daku ndodhin që të shkeme këtë. Shiko, unë e kam observuar këtë që nga lindja e jo një kishe të vetme, por shumë kishave. Kam parë që ku i ka plenuar babait të jemën edhe u krijua ajo fara e tyre, sepse duhet shikoj tamam çfarë po ndodh realisht dhe në fakt kam parë eksaktësisht të njëjtën gjë. Si mbrojnë këta? Këta kujdesen që në rangjet më të larta të tyre të bashkësive të tyre që quhen të krishterë, që në fakt janë totalisht satanike, këta futin brenda tyre krerë të lartë të gjyqësorit, kryetar gjykatash, avokat, njerëz të medias të pushtetshëm, që në mënyrë që kur të fillojnë të marrin erë njerëzit nga krimi, se do fillojnë të qelbin konformat edhe historitë, këta me anë të presionit të tyre, me anë të presionit mediatik, me anë të presionit se kanë edhe deputet brenda. Plaku, ke deputet, Plaku. Se s'më përmendem kush janë këta deputetët, kush janë këta gjyqtarë, kush janë këta kryetarë gjyqtarë, kush janë këta avokatët, kush janë këta njerëz të medias.
Daku po ta gryshi çik dalin. Gjitha këto ofet kanë në thelbin e tyre ca njerëz të tillë. Ta mbyllim për sot historinë e arsyes pse e gozhduan Krishtin. Doli pse. Edhe do doja që thjesht të fokusohesh çik pak më mirë, edhe të bëni çik kujdes se kjo puna e historisë e Jesus Christit ka 2000 vjet që po vazhdon, edhe po vazhdon në të njëjtën mënyrë, mirë, nuk po gozhdohet po njëri. Sepse janë kujdesur këta që të heqin ligjin e vdekjes, dënimin e vdekje, sepse në fakt vetë ata njerëz që janë kryesi të gjykatave të tyre, janë edhe pjesë të kryesisë të këtyre bashkësive të tyre fetare. Kjo është e vërteta. Ta mbyllim këtë emisionin ton për sot me titull Mes përmes Biblës. E morëm traktorin ton edhe sot edhe era mes për mes. Ja ngulëm një gozhd madh jevgut, jo jevgut, se tash çik gabim, gozhd jevgu, plako I ngulëm der gozhd e jevgu, janë gozhdat e mëdha që ngulen këto dritarëve, që mbajnë dritaren në këmbë, për ata që nuk marrin vesh si ndërtojnë shtëpit. Nëse sot tuk bëjnë shtëpit me gozhda jevgu, po kush I ka arritur atë kohën e Enverit, si bëjshin shtëpit me punë vullnetare, dish do thot gozhd jevgu. Ja ngulemi der gozhd e jevgu edhe sot në Biblë, si kalon mes për mes me këtë traktorin ton, edhe herë tjetër kur të kalosh në një gjë përmes Biblës, kaloje mes për mes Biblës, po patë me ndere.
is One Less Show. Quem não assistiu aqui, com quem não veio aqui, já saudades é capaz de taxar aqui. O já saudades aqui, já sabe o big se capaz. Nesse, isso é não aqui, aí, vê se aí não vem que taxar aqui. Quando for aqui, aí é muito blue aqui. Pô, se season, já que morre bem dele. E duro é mim, e futuro é mim. Pô, na idade futuro é aqui. Pô, se tudo aqui, se ele blue é nessa aqui. ما بودري شي بكويشيتي شو مش حيوتي شايع حبدينتي نفهم محبتي شكرا في الشهر هذا شكينا كنت داليون كيش كيستي حبدينتي هي داليون دي أيو حبدينتي باينا جاهم كاستيل اليوم فيدمتي كان شنيا يشبيتي كنتي شتك ليش نبين قلت كيه إني فيه Llesh Mirmroma Pjesa. Entonces, el enfoque aquí, cada vez veces aquí, se me va a ver si no, Llesh. En el tego ni se te flabet, si cada vez, cada presi cosa te lía y cada vez el kushi flabet. Heta يشاي زوت لتعرضي. شكرا في شافن هدريش سيتيان بابام سيزام الدراب يسكتي. شكرا هدريش. شريجي بدون نام بلاوتك. شطور تيرانرتي، كم تيرانرتي، ين كم فيكتورا ترتي وين كدي كتريوتي، هو شطريات بوكرتي. المسلم باقول مينات تي كونفيكتي ان هوتيلتي، المعارف مشكلتها تبالي كرتي وين شيت تريه باش كرتي. قلت هيك بعثي شافن، المسلم هم شدير سيرون في دان بريشبيل، تعويش هرزوتي تعويش.
Sot do çuna dhe goca do flasim gjysmë seriozisht dhe gjysmë për të qeshur. Gjysmë tiranëshe dhe gjysmë malëkshë. Orti. Do flasim për një gjë serioze, do flasim për call center. Na ishte një herë një kohë, ose më saktë na ishin një 850 copërti, call center më shumicë. Pa pritur ti, doli një diq, kështu që i ditë rojtë mbyllë, i të mbathën shumica. Ta ku ta kalzon Llesh arti që në odër ti, se kanë zonë lartë e poshtë, cikur, je po ligji, je po Lleshi, je po preshi, ta kalzon Llesh, që a i dodi, Llesh. Kjo Llesh që i sheftur, u acaru shumë e ka përë. Se kjo Llesh ka pas shumë që në acaru më rëpë. Po dikush do të merë dhe përsti për të bëndë një organizim, u paraqit si një mundësi e madhe punësimi, pra në mbret. Ishte një lojë e madhe e mafjes italo-shqiptare. Atëherë, Llesha, që të dish, vendosi ke frasi ta kërë specifik të mafjes që mërëshin me këtë. Ishte futur në burga i tipi, ishte bërë një vit burg. Burg në shtëpi, se krerët e mafjes burg në shtëpi bëjnë, dhe do flasim për një shtëpi kështu, 100 km². Kështu që i rojtën dishtin, se thjesht i rrethuan shtëpinë e vetë, e ofruan dhe më thënë rojën e shtetit, parë dhe teksa paguzve, se burg së më qute e gjë. Po e thiri kjo Llesha që shqipin për, e thiri e tipin, mblodhëm një 7 vetë, edhe ja thamë aty troqë, ishëm një kafe në blok. I thamë orti, apo i merni shito biznesat e pastrimit pareve e ne që puna i bani të djemë tonë, më batan hajdu të vërti, e vjetë njerëzit në përmet telefonit të ti. Apo i merni shito e ne po thënë shafën e ti. Pa sheshën e ti, i futën e qeshën, gërasën të qeshën. Shëbëmnardi. Të në thirëm nësa njerës tjerë, njerës medis, se në Shqipëri, s'kesha bënë. Shqipëri, që del Rjevelia, edhe thot, shkojë ti punori, që e di, mësusi ti shkojë punori kërësenshë, që dreshtë, që bënë gjithë, mësusës në dumer, në duen njerës që punori kërësenshë. Bani më bëse të distancë në se mësusit që orë më që nga puna sa e që të ishin për një bënë. E ka i qërë, punë, shko, punë e konserve. Mene mësusën që e konserve. Ese, kërë Llesha që të dhirë, ka që shumë njerës gjykat penale, ka që edhe në gjykat dhe kontare. Kërë Llesha që e rëncarë. Kërë gjëtu, ta një palësyzër, janë me kamera high definition. Po qelësët e ti, qelët e makinër, që shkujnë për më tërë. Po Llesha është të mësorë, ka pas që janë 2-3 motorë, e kanë vidhër. Kjo është kamera high definition, hapë kjo gjerë këtu, për ka në memorës të, kjo pika dojë të filmon. Me nëzirë të të shi gjithë lëtë e kamerat sheta që ka Llesha këtu, le këtë punë mërë, me shi këtë burë mërë, ne fusim njerës në burë kërësi, se në të bëjmë shaka arti, po me shaka si fusim i ka i gjishtë mërë, e zhërësim mërë në njërë, fusim kërë. Dhe, ishte një gjagji, kjo është karta të gjagji, e gjagji, kjo gjagji Carmelo, ja? është në ta që bashkëpunon me Timsin, edhe tim që është Timsi. Po ta qitin e emrin me Gërma Roske Timsi, dhe përsta më tim, përsta një qitin e emrin. Dhe kjo gjenë të sjell një qandër ti, e qandër është mbushme me emra njerëzit që kërkojnë.
Bëmi marrë gjithë ata që kërkojnë s'ket kam shqiptarit. Dhe që banë, shko në vjenë. Sjellë tu, valizhen me emrat e njerëzve që kërkojnë, e timsit, si jep vetën, se shkojnë dhe elektronikisht, po përveç elektronikisht, do në me ledra, në ca ledra, që firmosa, fizike, shkojnë në vjena i gjatë, e takumat të gjatë, Llesh këtu, timsi aty, Gjaxhi Karmelo aty, e thamë. Po Gjaxhi Karmelo, atë kujtohet. Se si ta gjytën, ata kriminete rangjeve të larta në Itali, filmat hoqin e posti kështë. Ti s'ke problem që ti ke që të siguri jetë të gjëmë. Akoma në polici për një pavarësisht në një rang të lartë, po kanë qitë në qendra, kanë qitë që të kanë spostu. Si du me ashin anën e ti, që aty me që da bëgë të punë. Se dhe ne du me ashin anën e tyre, që po në bëjnë që këtë punë. E në dëpë. Shumë vërti si du me ashin anën e ti. Po të për ashin anën e ta, ashin moli. Në të ishe dhe të më bordi. E në bashkëpunim, në shiktat timsit e ti, e me shiktat vërti e Gjaxhi Karmelo. E me shiktar italian të ti që kanë të medje për ti, intervju. Një të Llesh arti, e ka shku Llesh e ka punu Llesh këtu arti, kënë bërë libretët e punës palë arti, tu punu lakë të poshën të koncentrë arti, se tu morë prova me shiktar kamerët e shiktar arti, me të rëshilëset e ti, me të orët që ti mëjnë arti, me gravatët që shty butonin të fillon të mund qërë, nga vogën që ti, u bërë një 45 orë ti, me fut një 45.000 veta në burgë ti. E shë bëjnë arti? E filloj me i publikam arti. Pa njësë mirë publikimi arti, fillon të më të tanë arti. Tajnë arti. Shë me bo arti, fillon të përhapën në lafë arti, se sa gjithë ligjin në shë italianë. Ligji Lleshit e ti, ligji Lleshit. Ata arti kishin frikë arti, se po futën në burg nga 500.000 veta. Po qa bëshin ata arti? Shko me punu në kolsen arti? Iguj muj. Na legët. S'kishe e. Shë vojt me legët arti? Po në tjetër arti? Shë të arti? Mujë tjetër arti? Merë që 30.000 legë tjetër. 30.000 legë shumë. Premtimet janë merë miliona arti. Merë këtimin arti. Po. Hanë gjithë të shkretë. Shumë vinë higin në qytetën ndryshme në autobus për ditë dhe më që të në ndresh Kocani. Nuk funksionon me gjithë, janë në këshinë në mirë, hanë gjithë në plotë. Dhe ti ku i ka përfyti si e provën, e thot, qatë drejqin të qatë po. Bon, shikët si të mund arti, thuj shikë lafë arti. Na arti, jena shikjo kompani, jena kompani, jote arti. E si janë të bëjë gjë arti, letisht po bëjmë sa do verifikime arti, po. Po njerë ti po e bojmë, thotë e shkej, s'ma e bojë dhe gjithë, dhe me mështë mund të rrëgë arti, po. E në fillu të rrejtët, tu i 3 miletit. Ishin pleqi plaka, ti rrejnë të nërti. Mirë po, shë bëjë shqiptarti, italian dërti, paguj shqiptarti me dhe italian dërti. Se shati e ka dalë bujerti, shati nuk sune vjetën marti, sune mashtrenë marti. Torë plak qënë mashtrime u qarnike. Një koncentre ka me 100 njerës, 850 koncentra. E në mirë njerës, vjetër mirë njerës. Studje që kanë qenë 85 njerës. Pa 85 njerës është shumë. I jetë gjithë për të rrasë në burgët. Sepse gjithë kanë punuar dhe gjithë që të komunizëm. Dhe nuk e kanë bërë se kanë dashur. Por sepse kanë shantazhuar. Kanë fut në kurse e kanë thënë, lexo këtë skriptin e ti, shikosh skripti e ti. Noi siamo la sua compagnia. Vogliamo solamente verificare qualcosa
E fut në sistem dhe shohin. Se morën emrin ti, shohin në dy regjona, shikojnë të ndonë. Po, bashkëpunim me kriminalë të rënë lartë. Mund të shohin në gjona në internet dhe thonë, a jeti si këtej, forti. Ai ditë hajshkë, i ditë gjithë që ka kompani. Do bëjmë atë ofertë, nga kënë kompaninë atë kompani. Në gjithë, prova që jepshin tyre njerëzit. Prentimet, koncentrët dhe ishin €1, muaj po. Muaj parë, pas i lek. Muaj 2, 20.000 lek, shkon 2 muaj. Ja, po shko të shis. Se ti nga higën? Peng shokë, po e vetëm peng me lek. Më pasit, bëjmë nderi, qa ke bo? Se ke mashtu? Se ke mashtu ti? Zhjurë ti, e shpinë, me spitër ti. I më hanë në tëra, ato që i kishin të njerëz, i thonë qëto, zdoni, e keni për caprimë, keni më shtë njerëz. Shpime shërti, ti më ke thonë këtë skritin, këtë thonë që ne imi ke kompani, të më me thonë. Dhe një mënyra një tjetër, të gjithë njerëz janë shantazhuar, që të bëjnë gjëra që quhet, ama se gënjeshtrat bardha. Janë mashtrim telefonik, i kap kodi penale dhe civile. Dhe të shkonin në burg me qindra mira njerëz, te dhe andej, të dyja gratë. Keq më vjen që o them në italian, janë njerëzit tuaj, ata që kanë organizuar. Është mafia italiane dhe mafia shqiptare. Janë njerëz të qeverinë italiane dhe njerëz të qeverinë shqiptare. Dhe nuk është çuti jorti, që këta njerëz në qeverinë shqiptare, që kanë dalë edhe në televizor ka thonë Forti, shëndër ishim do punë të ishë, hoqim për punë, që të punë në call-center është? Në time dhe këta. Munde se, por tyre i dhimin ka shumë call-center, ka të shonin pa tjetër, këtë forcimin call-center. Ti dhe njëri me kërbas, shkërë ti, punë në call-center ti, Shohu, i ka dalë bojë këse, kanë marrë vështë gjithë, po. Do vënoj ca. Në funër ti, kemi me ushina në të ti. Se ky, Dr. Carmelo i arti, e ushina, mori rasi ca mena, ca koka, mori, e firi, i gjyti, i ushina në të ti. Tu fillon të mëllë me vrap gjitha, që i përhapën gjitha në për internetën, sa fillon ky Lleshi këtu të i përhap gjanat në internet, u të me rumë plako, gjithë koncentre dhe lajsh, të më bojë gjithë dhe gjithë, që e pa i kejtë që u mëllë gjithë, ja funë vrap gjithë plako. Se ishin të bojë, shkrimë, dhe i do të boja e kësaj tona, ja ku ishin kamerë të pshera gjitha. Llesh orti, dhe brek di kamerë. E ke pa Llesh si ma gjithë në kapitën ti. Ka kamerë, në gjithë, ka kamera. Shqenësi, ka shka makinë Llesh. është kamera hëdësh. Llesh arti, e në rullicët e këpuzve i ka në kamera. E nësi Llesha, e ti sa vjeta ka këtu mërda, ne shqipet tumbën. Ne të deksit dekje, hajtë të deksin të i shesh arti. Shesh mirë, për shesh i fundit. Ne s'kene shesh akoma, Sheshin pra ju që bërë dhe miliardat të pastruj parit pista e të vjedhë italiana, të bashkëpunu ju i qeveria janë kriminale, në qeverinë në tyre kriminale, si morë janë, Camorra, për ta në s'ka morra, po, ka dajtë bojë të që ka. Që ta është ta mjullim që këtë pjesë këti, i të me koncentre për të lejë, ne do follim pra për koncentre për ti, se si jam nuk tana, dhe a shimë në tana, ka në koncentre i fundit që i bërë që gjonë në shëtinë, dhe a shimë në dhe a mjullim. Hajtë pra the shikafën, shikafën pra për një që në rëdës, ju përshëndes.
This is one less show. Shumë e fjalë që ta të rejën vilisë tim thanë, për t'i Llesh. Të këtoj të ti si ke punu për natë mjafti. Do vite, me një muaj rejën vilinë u ba di kushë ti, punu për lek, për pari. Por ti, me bo mreta i, bo fitar për shkire ti, bo në dalavera plotër ti, në është, punarë ti, i mund matë për barë. Shtash, po tash problemet, dhe shkosh me jetu në kësharë, e një do bësh realitet që atë shprehin pras kësharit, si më pas me hangër bukë në letit ti. Se, kënë shqit lafin se ka pras këshari, i mund ka ardhja zi gjosh ka këshari, e vetë një gjosh që ka këshari, e në palata pa funër ti, u tjetë vëgla, centimetra 4, me shqit ta në shpit në katun, e me ardhë me pashit e ta. E shqit, për shemull, 50 hektar, e me mbëj dhe i shpi 10 metra 4. Si me banë që të punë të ti eksperto shqimore është Llesh, në katun të njëtën e ti. O ti jënë, si me banë, si nuk minë prasin kësharë ti. Kësharë vetëm hashashen dhe njëllë ti. O, më të në lajda. Shumë e bashkë me ba. Minova. Ashtë si zhame shpik s'kar ti, o, ka një njërë ti se ka filluar jënë vilje ka thënë me riciklu e tanatë. E ne ushimet me riciklu shtashët ti. Ide i gjenjuar. Ashtë ta parveli këtë ide për i grekët ti. Ashtë një shprej e ti ngreshisë të thënë
ka një të skatosu paksimati. Çka ta më thonë? Me ba mutin e ti, me ba hura. E banë si e banë, qatë mutin e ti, nëse shetë damër ti. Me banë bukur, me formë për mullaket, që me u tha ati në balkon, u banë dhe lullit e formën të zhona. Kur të thahet, anë prapër di se e riciklerë ti, kështu populli kam pas shkë në hangër ti. Shqevija rama dyrë ti, dhinë pana, ta nështash të më hangë mutin të në ti, s'ke në shama hangë ti. Avem në realitet që shpeshen të skato paksimati se që në vekë të ti, se ne rritë blokë kësi janë të shku si qatarë ti, hargjo, më të fitoa që gjo, më të sportoa që gjo, të geniale. Shpesoj se kjo ide ti vlej e jënë vliz, e një grams, sa shumë si lesh, si ekspert e këtëre gjane dhe ushimore, së më në thëmë se e kam shpik unë, kam shpik greket, shka të shprej hertje, shka të shpikje, po në basë këti një gjënë e revivia, e shprindan në për media, në thëtë, bajnë që këtë punë, si ka thënë Llesh arti, se në pas më hangë. Në kur të lejtë, kohorët e në shë i moti i bëm lure, e një sekret e këti, se kështu kanë bajnë e greket di kulti. Shëllë, në fillim, ku ishte kulluri e ti, ishte i zhokshu për mullaket, e kishte i brind vogit. Pas të bo, ekonomi, për mund të zmadhu brimin mes e këti. Zmadhojt brimin mes e në bëhet që duke si e madhe, po thjesht të zmadhu brimin mes e këti, u bëjt gjë e hollë fund fire. Shatë bëjnë në jurët. Bëjnë një mujtin të jurët ti, bëjnë një kullure, në hajnë një deset më rekret e këti. Në fund fire ti të thonin, që jena ekologjik, ne kena bërë në reciklim e ti, që si ka kërku në rjënglia, kena hargju pak. Ne kena shumë ushimin dhe në formë ti, nësë në kani mo, të kemë sa në kani, bani ekonomi. Qka që kisha me thanë, shpek se ti vlejt në shëvalti.
Përshëndetje, unë jam Ervin Cara dhe ky është emisioni im Historitë e turpshme të kanunit shqiptar, Lek Dukagjinit, dhe po flasim për ato histori të turpshme që shqiptarët i mbajnë si histori kështu të mira. Është e çuditshme se i interpretojnë si për gjëra të mira, ndërkohë që janë gjëra që janë turpshme. Shqiptarët duhet i zhdukin këtë histori. Megjithatë kanë bërë libra, kanë shkruar këtë për kanunin Lek Dukagjinit, besa e shqiptarit, bujaria e shqiptarit. Ku do shikoni se sa bujar ka qenë shqiptari, të mos në ato zona. Nuk e di a keni dëgjuar ndonjëherë atë shprehjen që thotë njëri, "Oh Llesh, oh Llesh." Njerëzit që nuk e dinë historinë kujtojnë se bëhet fjalë për talljen që i bëjnë njerëzit që s'janë nga verium, jo veriorët, që tallen me theksin e veriorëve dhe me emrat e tyre. Në fakt nuk është kështu. Këtë e kujtojnë ata që s'dinë historinë e kësaj historie. Është historia e Lleshit, ka qenë tamam ai "Oh Llesh", edhe ky Lleshi ka pas emrin Llesh Lugja. Historia është e tillë që në shtëpinë e Lugjës, në kthellën e epër, ishte një zonë që ishte një shtëpi e dëgjuar për besë. Besë e madhe. Besa e tyre i kalonte normat e bujarisë. Kaq besë ishin ata se punese. Edhe ndodhi që një grua e saj shtëpie po kalonte rrugën dhe mblodhi ca arrap të zonës, po ishin miq, hynin e dilin në shtëpitë e tyre. Edhe kishin zakon që merrin edhe nga arrat e tjetrit. Mirë po, pun grashe ke parasysh, ka rrezik kishin ai kunj këto gratë midis tyre. Kjo gruaja që po kalonte në shtëpinë e shoqënisë vetë, jo shtëpi të huaj. Pa ca arra që kishin rënë aty, arra me tonelata, plako nuk si bënin një shërbim aty arrave, punonin lodhur. Ato arrat ishin shekullore, binte ujë nga qielli, udhë Zoti ujë me tonelata, binin arra këto thjesht mblidhin, arra un, arra ti, merr ca arra, bursa arra. Por jo, kjo puna Lleshit ishte ndryshe, se ishin bujar shumë këta. E pa ajo gruaja nga dritaja që rritet kështu si osa kuka, gati plumin, kush mbledh një arr që ka rënë aty edhe bërtiti. Mos i prek ato arra, orte, se ato arra e kanë zonë, domethënë e kanë të Zotin. Sikur çfarë bëri, edhe ja lajo arrat aty prap. Po jo, s'mjaftë me kaq. Si ç'a ndodhi? Fjala për ato arra shkojnë në veç Zotit Shpizërti. I Zoti Shpizërti ishte Llesh Lugja. Edhe ky i mblodhi gjithë, domethënë meshkujt e zonës, edhe tha, "Ne me katunur ti kina besën e motit tërti. Kjo gjrue në thej besën. Besa e bame e nera jon e kërkon mi prefekun." Domethënë, ai ta hiqim qave, mos ta vrasim fare, mi ta ndajm. Mbas ai ka dash një, e ke parasysh ka pas një dashnore ka thonë, "Ta përzejm te", edhe gjeti pretekstin, po mirë, pretekst pa pretekst, edhe besë pa besë, edhe bujari pa bujari, se bujari e madhe shqiptarit, ndodhi që ndau e gruan, edhe ndodhi që puna ishte që në tërë kthellën e epërme, mbeti si shembull edhe than, "Me da gjruen për një gjrusht arra si lugja." Kjo është historia e Lleshit, po një gjutë në njonin që thotë rrugës, "Oh Llesh", dije se kjo është historia e vërtet, nuk është se po tallen me veriorët, me theksin e tyre apo me emrat e tyre. Jo, më plako s'kan gjë me emrin Llesh ata. Oh Llesh, kur thuhet, është historia e këtij Llesh Lugjës që ndau grum për i grusht arra që thjesht i mblodhet në tokë. Nëse mo ta mbyllim për sot emisionin e sotëm, ky është emisioni im, unë jam Ervin Cara, edhe ky është një emision në cilin unë trajtoj temat e turpshme të historisë shqiptarëve që shqiptarët i kujtojnë kështu si të mira, por në fakt janë hiç gjëra të mira, janë gjëra të këqija. Edhe shqiptarët duhet të turprohen për këto gjëra dhe të shkruajnë libra dhe të quajnë kështu si kanuni. Ti mund ta interpretosh si çështje bese e kanunit, po në fakt është çështje e mungesës së theksuar të bujarisë shqiptarit. Mos thuaj kot që je bujar, ç'a bujari ndave gruan e tjetrit turpi Zotit. Nëse ta mbyllim për sot, shpresoj të takojmë në emisionin e radhës. Ju përshëndes.
Mirësert në edicionin qendror informativ të Llesh News 12 sahati, qëndroni me ne. Pas pak do të niqni intervistat e emisionit Llesh për Llesh me Lleshën ose ndryshe me u ka për floksh me Lleshën. Mirë ditës në prind, së lirë hatës mizë. Pa ishtë më live-a? Mërë thërë të vizitet datit, vizitet bërgjet, më të nduhishtë, e nune kom rasën sa kines, sa më ka pru mu, sa bërë ka boma, sa unë me rasë sa kom djenë kinë. O shok, ata bëjnë. Më shok, jo mund, jam shok i mëllë, unë jam shok i mëllë. Për zotë që ka për të bojt i Roma, kush ka për të din, ka për të zbatu, tërë regulatarin të rehuzës, për gjenë, për zotër po, ka për të maj vine në rehuzës e Roma. E rëtë qështë dhe i zërë nuk ka. Ka për i shko, komunitin sot e ka, në komunitin kara, në bashkën sovjetike të përti djeje, ka për të hinë vine në rehuzës, që të si mullë të, e në vere i Macedonijë dhe në bure i një kërën. Kina është modë, ka për vlasë modë. Edhe ajo merë në vetë, a i gjithtoha në barë në të, me përve që dalë, që ka i dalë, dhe një fësë jetës një ambasadërë të. Ma është të kopë një vete prapë. E në veri, ma të dhujë dhe në buve një grënë. Mërë dhe kodë. Jasë një nërë, falim nërë, të më përkajë, të më nërë. Më së brojti deputet, pëtet i pagu popë. A ma me të përkajë.